Më se 35 km gjatësit e autostradës ndërkombëtare Beograd-Selanik e njohur si koridori 10, apo ndryshe autostrada europiane E75 e klasës A, që lidh pjesën më veriore dhe atë më jugore të Europës, nga Norvegjia deri në Kretë të Greqisë, kalon nëpërmes të luginës së Preshevës. Me përfundimin e këtij projekti në Serbi, kjo rrugë do të jetë kompatibile me sistemin transportues bashkimit evropian, ku do të arrihet për shpejtim i komunikacionit transit, përmirësimi nivelit të shërbimeve, lehtësimi rrjedhave tregtare, ndërkombëtare dhe natyrisht transportit të udhëtarëve me ndikim pozitiv në aktivitetet tregtare dhe komerciale në region. Si dhe do të nxjisë padyshim që zhvillim të regionit dhe besoj që edhe kohezion të gjerë të hapësirës balkanike. Paralelisht me autoudhën, në këtë koridor kalon edhe komunikacioni ekurudhor, që pashmangë shumë mund të themi që këj koridor është një nga arterjet kryesore që lidhë jo vetëm se Evropën, por edhe vendet e Evropës, me Balkanin Perëndimor në këtë rast, me vendet e Balkanin Perëndimor, por edhe Azinë. Si pas statistikave të vitit 2017, të fundit të publikuara nga ndërmarje publike Putevi Serbie në piesën nga Nishi dere në Preshev, që nënkupton dere në kufirin shtetror me Serbisë dhe Maqedonisë Veriore, e kanë kaluar edhe 6 milion e gjysma automjetet të klasifikuara në 4 kategori, që është 50% më shumë se në vitin 2016. Ndërkohë që ende ishin duke u zhvilluar punimet në përfundim të kësaj traseje ndërkombëtare, pikrisht në për teritorin e luginës së Preshevës. Statistikat rezultojnë se në pikpagesat e autostradës gjatë kalimeve të automjeteve nga Nishi deri në Preshev janë grumbulluar edhe 6 milionë 100.000 euro. Ndërkohë nga transporti e kurudhor, Serbia në bazë të disa statistikave, jo të detajuara për hekurudhat e veçanta, fiton rreth 80 milion euro. Por këto objekte kapitale të transportit ndërkombëtar janë të rëndësisë nacionale në Serbi dhe mjetet e grumbulluara i shkojnë buxhetit të Republikan. Ndërkohë dy komunat me shumicë shqiptare, Preshevë dhe Bujanoci, nuk kanë kompetenca e as përgjegjësi për mirëmbajtjen e këtyre dy objekteve kapitale të transportit ndërkombëtar. Ndërsa të hyrat janë mjaft të mëdha nga autostrada e edhe nga hekurudha ndërkombëtare, komunat nuk përfitojnë asgjë. Rrjedhimisht edhe nuk kemi të hyra nga përdorimi këtyre dy objekteve apo taksa të ndryshme apo të hyra qofshin kapitale, nga këto dy objekte nuk kemi. Duhet cekur se këto objekte kapitale edhe nuk janë të përfshira në planet detale urbanistike komunale, por janë të shpallura si interese kapitale nacionale dhe janë të përfshira në projektet nacionale të shtetit. Si autostrada, ashtu edhe hekurudha janë objekte mjaft të rëndësishme për zhvillimin e Serbisë, por jo edhe të luginës së Preshevës, thot i pari organit legislativ në Preshev, Sami Salihu. Lugina e Preshevës, nga ky pasuri e madhe që është ky korridor, asnjëherë nuk ka përfituar, ndonse kalon nëpër topat e saj, ndonse shtrihet gjebra e pikërisht në mes të korridorit. Se rezultati politikave diskriminuese dhe të centralizuara të Beogradit asnjëherë komuna Preshevës, po mund të them drejtë edhe komuna Bujanosit nuk ka pa përfitime nga korridori 10. Ideja që Serbia do të mund të ndryshojë trasen e korridorit 10 nga pjesa në afërsitë të Bujanosit në drejtim të manastirit Prohorpçinski e në Maqedoninë Veriore, sipas Ilir Sadriut, inxhinier i komunikacionit, janë në kundërshtim me vendimet e komunitetit të transportuesve të themeluar në samitin e Triestës për vendet e Ballkanit Perëndimor. Korridoret, mendoj që nuk do të jenë mundshme të ndryshohet trasa e tyre dhe gjitha vendet e regionit janë duke punuar në drejtim të implementimit dhe përfundimit projekteve të tyre. Autostrada dhe hekurudha ndërkombëtare që gjarprojnë mes përmes territorit administrativ të Preshevës dhe Bujanocit, si pas njozve të rathanave ekonomike e politike, do të duhet të jenë burimi mirë financiar edhe për zhvillimin e këtyre dy komunave që si pas statistikave janë më të pashvilluarat në rajon.